Siena Mo titullohet projekti i fundit të cilin ajo e solli në bashkëpunim me Getinion. E kanë fjalën për këngëtarën nga Shqipëria, Eva Ndoja, e cila edhe pse këndon tash një kohë të gjatë, ajo arriti të bëhet e njohur për publikun me këtë bashkëpunim. Si u fut ajo muzikës pop dhe R&B dhe çfarë po mendoj të bëjë me karrierën e saj muzikore, e kuptojmë bashkë nga materiali përgatitur në vazhdim. Absolut e vërtet. Çdo njeri që i ka përcjell fotot e mia prej e vogël e krejt e dinë më thënë që i kam origjinale. Po është normal se njerëzit flasin, po ashtu edhe për atë tjetrën nuk është absolut e vërtet. Edhe kanë me e pa, në vazhdim që do vërtetohen, më thënë, ndoshta kur Eva të fillon të zbishet, nuk e di se në çfarë mënyre se unë zdi vetë si janë ato. Kur si ke provua, si mund t'i dallosh, a kupto, po nuk është e vërtet, absolut. Hundën po, e kam bërë. Shpirtin tina mana, buzën tina mana. Këngëtara që sapo është futur muzikës pop R&B nuk do të arrijë të mbetet të gjatë në skenë vetëm me një hit. Por çfarë është duke përgatitur Eva dhe me çka do të na shoqërojë muajt e nxehtë? Po, jam tu punu për projektet e radhës, po ashtu gjithmonë me producentat sapo ngriz, domethënë, nuk i ndrej, jam shumë e kënaqur. Jo vetëm për faktin se ndoshta mund të ishte një fat nga që eci, po ajo është shumë e vërtetë, më thënë që ato janë më të mirët sot për sot, jo vetëm për mua, për gjithë. Pa diskutim që është vështirë të mbetesh një kohë të gjatë në tregun muzikor i cili gjithsesi ka sikletet e veta. Duhet kohë për të arritur gjërat, për të krijuar kontaktet e duhura, por ja vlen të provosh.